Të tjera detaje kanë dalë në dritë nga operacioni policisë spanjolle që çoi në sekuestrimin e 1 tonëve kokainë, 1.5 milion eurove dhe arrestimin e dy shqiptarëve, Julian Deblini dhe Dritan Gradica. Në operacionin për kapjen e grupit kriminal janë aktivizuar Prokuroria e Përgjithshme e Kolumbisë dhe autoritetet spanjolle në bashkëpunim me DEA-n dhe koordinimin e Europolit. Gjatë operacionit policia spanjolle arrestoi 5 antarë të grupit, mes të cilëve dhe 3 shtetas spanjoll. Ata bënin transportin e kokainës nga Kolumbia dhe dërgonin drejt Spanjës dhe vendeve të tjera europiane në urdhrat e liderit të organizatës, i cili është identifikuar nga prokuroria si Lelio Nevardo Avila Santana, që kujdesej për drogën në Kolumbi. Santana tentoi të arratisej pas konfiskimit të kokainës, por ranë pranë nga pak minuta më pas. Sipas drejtorisë së përgjithshme të policisë spanjolle, grupi kriminal ishte i mirë organizuar. Dy shqiptarët koordinonin veprimet për sasinë e lëndës narkotike. Sipas autoriteteve spanjolle, droga fshihej në valixhe të zeza dhe më pas dërgohej me avion charter të marrë me qira. Pas mbërritjes në Spanjë të drogës, shtetasit shqiptar maskoheshin si punonjës të një shërbimi të specializuar të transportit dhe bënin shpërndarjen e kokainës në të gjithë vendin. Hetimet ndaj grupit kriminal kanë filluar në muajin nëntor të vitit 2017, ndërsa antarët kishin bërë dërgesa droge edhe në Europë. Gjatë hetimeve, policia arriti të zbuloj detyrën e secilit nga antarët e organizatës në shpërndarjen e drogës. Aktualisht në Kolumbi janë duke u zhvilluar hetimet, pasi dyshohet se në trafikimin e lëndës narkotike janë përfshirë edhe zyrtarë të lartë.